Sigurisht kjo është ndeshje e madhe e kampionatit shqiptar. Ne kishim përgatitur ndeshjen për ta fituar sigurisht, por i tillë është futbolli, një skuadër do fitoj. Edhe ne thjesht duhet shikojmë tashmë për ndeshjet e radhës. Profe kishin deklaruar që prisin të klesin sot çuri, po pse nuk po ndodha ajo klesa shumë e tjera? Pse nuk ndodhi? Për sa i përket dhe zhvillimit ndeshjes, mendoj që nuk është se patën ndonjë dominim në lojë nga Vllaznia. U ndëshkuam nga disa gabime individuale, të cilat mund të kishim shmangur. Por siç u thash, futbolli është i tillë, ajo skuadra që ka bën më pak arrin të fitojë ndeshjen. Fitore merituar e Vllaznis. Fitore merituar. Fitoria është fitore, kështu që kjo s'ka të bëjë që është e merituar apo pa merituar. Jo, nga çfarë thaj? Nuk e dominoi Vllaznia ndeshjen, pak u duk ndryshe, por Ja thashë më parë, dominim nuk ishte më tepër se sa gabime, gola që erdhen nga gabimet tona. Se nuk duhet me penaltia, nuk ishte ndeshja e hapur. Po normalisht kur je 2-1, shinon një gol, mbase euforia e skuadrës mund të ishte rritur akoma më shumë dhe mund të kishim tentuar dhe të barazonin. Por për fat keq u ndeshkuam përsëri një penalti. Profesor, keni një uaj në gjurët e bankinës pa të duhet, nuk po shkon mirë, pate nga rezultatët. Keni besim që mund të ndryshohet atmosfera? Sigurisht koha është shkurtër, pa tjetër që kam besim, pasi lojtarët janë lojtarë të rëndësishëm me kualitet, por në bazë është një ngërsh psikologjik që duhet të kalëm. E të rizikuar se nëzishtë kate që a parë, beson faktu që mund të arrejt Tiranë? Pa tjetër që e besoj, pasi, ja u thash, kemi lojtarë të rëndësishëm, me eksperiencë, me kualitete, ka akoma për të luajtur shumë ndeshje dhe mendoj që kaçja është komplet e arritshme. Faleminderit.